Një rrëshqitje masive toke është regjistruar së fundmi në fshatin Spathar, bashkia Librazhd, përpasu janë shkaktuar dëme në një blok banimi, infrastrukturën rrugore dhe të mbjellat bujqësore. Më problematike paraqitet situata në lagjen Hoxha, si dhe në zonën ku më herët të ndodhej depoja e furnizimit me ujë të qytetit të Librazhdit, çka ka shtuar ndjeshëm rrezikun për banorët dhe infrastrukturën përreth. Zotanushi që janë një rrëshqitje s'po. E thash mos ku të shkoj. Për gjatë një ore, fenomeni është ripërsëritur disa herë, duke zhvendosur masa të mëdha toke, si pasojë 10 banesa kanë pësuar dëmtime të lehta, ndërsa 7 shtëpi janë dëmtuar rënd. Për familjet më të prekura është dhënë urdhri evakuimit, por banorët refuzojnë të largohen, pasi thonë se kanë bakti dhe kursime të jetës. Kështu që ju lutem shumë, jemi një rrugë zgjidhje, se ne nuk kemi ku të vemi. Ata na thanë që të japim 6 shtëpi me qerati, edhe të paguem. Ku ta gjej shtëpinë unë tash? Kërkuam për shtëpi, nuk gjej shtëpi. Unë tash s'kam ku të vetëm, ne po flen për jashtë me familjen. Kemi blegtorin, unë lopën nuk e marr lopën ta çojmë pallat. O normale, as baktis ku të çoj unë. Sigurisht që ne duam një rrugëzgjidhje, një gabim që jemi edhe afër blegtorisë, edhe afër tokës. Se në ata ushqejmë, ku të shkojmë? Ne tokat i patëm mjedh grunër. Na është duk, njanxhat na është dukun. Ne s'kemi pas ushqimore për baktit më tash. Qofse ka mundësi në më shteti, ju e shifni vetë tash, se si ashtu. Qofse ka mundësi, ta ndihmojmë shumë. Tash ju e shifni vetë tash se ashtu. Qofse ka mundësi tash, ta ndihmojmë. Tashu. Qetësur po jashmose, që kemi një javë që flem në për lagje. Një javë kemi që flem në për lagje. Këtë jetë su flesh për nata, se dim që të bojmë, kemi frikë, mëram nga ora 2-3, në bëth, paron po shfare, se kemi frikë se na ikin natën. Që të bojmë, ha, ku të emi? Ku të emi, ku sërtohemi, ku të emi? Po, në ka ardhur i men, në ka ardhur sonde, në kështë ardhur plasa ke shpia sonde, fare, plasarit ke dera fare. Qa presim o, ku të emi, ku të shkojmë, ku të strahomi? Autoritetet vendore pasi kanë vlerësuar situatën në terren nuk kanë kërkuar banorëve të prekur të braktisin shtëpit dhe të sistemohen në banesa me qira, ku për një vit qiraja do të kompensohet nga bashkia, edhe pse kanë hasur në kundërshtimin e banorëve. Kryeplaku i fshatit thotë se më e rëndësishmja është të garantohet siguria e tyre. Tash këtu si shpeshini është një fatkeqësi natyrore, se që nuk s'kemi shërbojnë asnjë. Edhe të unë falenderoj edhe bashkinë, kryetarin e bashkisë, që me njëherë mori masat që ta evakuohen njerëzit, nga aty edhe erdhën, atë kishte urgjencisht. Edhe u dha urdhër që të ikin nga shtëpia urgjencisht edhe shtëpiat me qerat për momentin. Normale se na jemi bashkënim prapë me ata që Fshati Spathar është përballur edhe më parë me fenomene të ngjashme duke konsideruar një zonë me problematika të theksuara gjeologjike. Aktualisht situata paraqitet teje të vështirë, pasi rreziku është afruar shumë pranë banesave.